Radio Kosova. Reportaj. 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 Prizreni është qyteti i dytë më i madh në vend, si për nga madhësia, ashtu edhe nga numri i banorve. Ndodhet në pjesën jugperëndimore të shtetit tonë, në afërsi të Bjeshkëve të Sharrit. Ky rajon kufizohet me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Të dhënat arkeologjike lënë të kuptojnë se ky territor ishte i banuar që nga antika, si dhe dëshmojnë se Prizreni është njëri ndër qytetet më të vjetra të Evropës juglindore e më gjerë. Nga e kaluara e bushme historike, qyteti i Prizrenit ka trashëguar një numër të madh objektesh kulturoro-historike. Jo me tren, por me veturu nisëm për Prizren. Për her të par, po udhtonim drejt këti qyteti me një tjetër emocion. Pa ditur agjendën ditore dhe pa njohur personin që po na priste. Do të thoni si, po kësa here, tren takimi jon nuk ishte një lokal, e as personi një familjar apo mik. E gjithë kjo e bënte edhe më të veçantë këtë udhëtim. Sa do që mendoja se dia për këtë qytet historike kulturor, kur nisesh në cilësine një turisti, gjithçka ndron. Sot shkova turiste në vendin tim, turiste në Prizren, si një person që nuk e një të kaluara në këti qyteti dhe që dita ime do tjetë ashtu si kur e ka planifikuar Ciceroni. Verontara është emri atij që do të më shoqëron këtë ditë gjatë vizitës në këtë qytet. Vendtakimi jon ishte Shadërvani. E se si do të vazhdoj dita jon, do ta kuptoni në vazhdim. I Prizrenit, o zambak i bardhe. Ciceroni kishte vendosur që rrugtimin tonë nëpër historinë e lashtë të Prizrenit ta fillonte me xhamin e Sinan Pashës. Do shta dhe nga jo se ky qytet ka shumë xhami dhe kjo ka bërë që vendasit tani më të mësohen me thirrjet për lutje në qytetin ku jetojnë disa kombësi e fliten disa gju. Shumica janë të besimit islam. Pra, kjo këto është xhamia e Sinan Pashës, është një prej xhamive më karakteristike dhe më kryesore të Prizrenit. Ndërtimin e ka bo Sofi Sinan Pasha në shekullin 15, e për Andrin Osmane, titullin Pasha e kanë marrë ata që kanë pas një pozitë rëndësishme në administrimin Osman, ndërsa Sofi e kanë marrë emrin apo titullin ata që kanë qenë shumë të zgjuar. Për këtë arsye, Sofi Sinan Pasha e ka dy tituj pasi që ka qenë njëri zgjuar dhe ka pas një pozitë shumë të rëndësishme në për Andrin Osmane. Xhamia karakteristik ka pasi që është ndërtuar e gjitha me gur, e ka përtikon jashtë apo hymjen, hajatin, dhe mrenda ka freska të stilit oriental apo barok, si shbrejen edhe prej ngjyrave, të kaltërta të verda të kuqe. Minare e ka lartësin 42 metra, është një minaret më të mëdhaja që i ka Prizreni, dhe diametri i kupolës është 12-13 metra. Rrugët për plot me njerëz, që shumë nga ata ishin vizitor në qytetin me kaldërma, e bën edhe më interesante vizitën tonë. Veroni, si një banori këtij qyteti, her pas herë ndalonte për t'u përshëndetur me bashkëqytetarët, të cilët janë mjaft të sjellshëm edhe me ne, si turist. Urat janë një tjetër simbolik e këtij qyteti. Verontara na sqaron për to. Jemi tek ura lidhjes së Prizrenit, këtu i kemi tre ura, ura e Ganitadës, e Ganitada është personi apo pasha që ka jetu përball në shtëpinë e kaltër që peshohim, e ka ndërtu urën e vogël për me kalu anën tjetër, është ndërtu pasaj ura lidhjes së Prizrenit dhe më vonë është ndërtu ura e Bekim Femijut, agorru për Bekim Femijun pasi që ka qenë është dhe ka qenë Prizrenas. Ne kemi mbi 35 ura në Prizren që kanë karakteristikave të ndryshme, po që kryesorin e kemi urën e Gurit që shkoj më vonë. Po hym në kompleksin apo lagjin më të një ndër lagjet më të vjetra të Prizrenit, që është lagja e Marashit, e cila ende posedon karakteristika të vjetra të shtëpive apo të pjesës urbanistike.
Ideja për të ruajtur e mirëmbajtur objektet me vlerë nga e kaluara në këtë qytet po bartet edhe tek gjeneratat e reja. Një e tillë është edhe një derë, që në dukje të parë duket e thjeshtë, por nga sqarimet që Ciceroni jep për të, ne mësojmë shumë, si për traditën, rregullat e kohës dhe rëndësinë e saj për trashëgiminë kulturore. Po, para se më shku atje, po ndalemi te një derë shumë e bukur, një derë e cila është gjetë në Mbeturina, është hek nga pronari dhe është hudhë në Mbeturina. Unë dhe një shoqja ime kemi gjetë, e kemi restauru, kemi kërku pak fonde nga komuna, edhe kemi bërë këtë ekspozit të përhershme, kur prezentohet u dera një dyrt e vjetra të Prizrenit, të cilën e shohim për shembull te shtëpia e vjetër përballë. Është dera e ka mbi 200 vite, është një derë shumë e vjetër. Sipas Veronit, edhe dyert e kanë pasur një mesele në vete, fjalë që i dëgjon shumë në këtë qytet me disa gjuhë zyrtare. Këto janë dyrt karakteristike të Prizrenit, që kanë shumë gjana interesante për me tregu, si për shembull halka. Halka poshtë derës, nëse është trukit nga halka, atëherë kemi ditë që në anën tjetër të derës është gruaja, nërsa nëse është trukit nga qekiqi, kemi ditë që derën është trukit një burë. Në më këmë të ka qenë karakteristika pak a shumë të kulturës së Prizrenit. Tani kam bejt derës e ekspozit, që kush do që vjen si turist, më në të me pasë qëfar dyrë kanë ekzistu, që ende sot e kësaj ditë shtëpit e vjetra i posedojnë këto lloje të dyrëve. Pra, gjithçka në të kaluarën kishte një domethënie. Dhe kjo është një gjë mjaft e vlefshme për t'u menduar, studiuar dhe shikuar edhe tani. Rrugët e Prizrenit për plot njerëz, muzike të qeshura, na shpijen drejt një kompleksi shumë domethënës. Kompleksi, lidhja shqiptare e Prizrenit. Sigurisht që deri tani kisha vizituar me 10 herë, e që më kujtoi edhe fëmirin, periudh kur këto vizita bëheshin kryesisht nga shkollat. Por, sot për këtë kompleks, do të dëgjoj nga zotritara, një njohës i mirë i fushës. Lidhja Prizrenit është një prej monumenteve më të rëndësishme që e ka Prizreni, pasi që edhe identifikohet Prizreni me lidhjen e Prizrenit. Këto ndërtesa më herët kanë qenë pronë e xhamisë së Bajraklis apo xhamisë së Gazimit të Pashës, por për ndër të lidhjes së Prizrenit, xhamia apo bashkia islame ja ka dhuruar objektin lidhjes shqiptare të Prizrenit për të kthyer atë në administratë. Pse ka marrë emrin xhamia Bajrakli? Në gjuhën turke apo osmane bajrak është flamur, ku për herë të parë është ngritur flamuri lidhjes shqiptare të Prizrenit në atë xhami, pasi që kanë qenë mbi 350 delegat dhe pasi që objekti i lidhjes është i vogël, mbledhja e parë është mbajtur në xhamin e Gazi Mehmet Pashës. Për atë arsye dhe ka marrë emrin xhamia Bajraklis. Kjo vizit në këtë kompleks, por sigurisht me një ciceron të shkolluar për këtë punë, më dha edhe një informat që pak nga ne e dinë. Prizreni edhe në kohën e lidhjes kishte pasur kopsht për fëmijë. Ja çfarë na rrëfen Verontara. Kjo përpara, ndërtesa e vogël, ka qenë Sabihane apo ka qenë Çerdhe, kopsht për fëmijë të vegjël, ndërsa ajo mbrapa ka qenë shkollë mesme për fe apo medrese, por tani është shndruar në muze etnografik ku shfaqen ekspozita të ndryshme, eksponate të ndryshme. Hyrja në këto objekte të ngjan në një film të vjetër. Shkallët nga druri, muret të ndërtuara nga gurët, ftohtësia, heshtja që rrëfen, histori e eksponate të ralla të ndara për nga koha e rëndësia. E në katën poshtë, në përdhe, të janë të ndome në vilajete, veshjet, elementet tjera për pregatitjen e ushqimit, elementet tjera të rëndomta që janë përdorë gjatë jetës së atë hershme. Ndërsa në pjesën e ndërtesës së vogël apo në pjesën e lidhjes është departamenti apo sektori i historisë. Besoj që nuk ka nevojë më fol për pjesën e historisë së lidhjes së Prizrenit, pasi që besoj edhe po shpresoj që shumica e dëgjuesve vetëm e dinë historinë e lidhjes së Prizrenit, që është shpallur më 1878. Kur kryeministri ka qenë Ymer Prizreni dhe ministri i punëve të jashtme ka qenë Abdyl Frashëri. Kështu edhe tani lidhja është gjithmonë e hapur, është muze që shpresoj që shumica apo gjithë ata që vinë në Prizren duhet më ardhë do e mos do me vizitu lidhjen Prizrenit, pasi që është një prej monumenteve dhe një prej vendeve që ka rëndësi shumë të madhe për neve si komp, po edhe për Prizrenin, pasi që identifikohemi me këtë monument apo me këtë lidhje, pasi që është diçka që nuk ka ndodhur në asnjë vend tjetër të botës, me u bashku shumica vilajeteve.
lokalet e mbushura për plot me njerëz të tërheqin për të ulur për një kafe, por dëshira për të mësuar më shumë për këtë qytet është më e madhe. Andaj, vazhdojmë për të vizituar edhe vende të tjera me histori të veçanta. Jemi ndalë të kisha katolike e zonja ndihmëtare, është kisha apo katedralja e regionit të Prizrenit. Është ndërtu në vitin 1870 nga Dario Bacarelli. Edhe 100 vite më pas nga Tomas Glasnović e shtuar edhe këmbanorja me kullën e orës. Kisha është ndërtu, tani viteve të fundit të kemi kuptu, kur kemi bo gërmime që është ndërtu mbi një kish tjetër, kish nga shekulli 5. Kisha është ka afreska nga stili Seco. Mbrenda janë të pikturuara afreskat me motive të kulturës së Prizrenit, gratë të punu, të gatu, burra të punu, dhe me thëmë paracitet kultura e Prizrenit, po dhe një karakteristik tjetër është që në hymje, apo mbi pjesën e balkonit, është edhe portreti i Gjergj Kastriotit. Në vendin me shumë monumente, duket se çdo hap ka një histori. Për ballë kësaj, e kemi një karakteristik tjetër, e cila është sinagoga e parë që ka mundur tu në Kosovë. Që më parë ka qenë hotel, tani më është duke u shëndru në sinagogë të hebrejnëve edhe si muzei hebrejnëve, pasi që në Kosovë dim që i kemi vetëm 52 banorë të komunitetit hebrejnë, edhe për ndër të tyre i gjithë kjo objekt është duke u shëndru në sinagogë. Të qenurit turist në këtë qytet duhet të kesh parasysh edhe veshmbathjen, pasi rrugët në të cilat duhet të ecësh për të vizituar historinë janë tejet të ngushta. Kjo është gjithmonë, mos të temë një problem, për një svit që e kam nga turistët që thojnë pse Prizreni ka rrugët e ngushta, apo pse nuk ka trotuare, apo pse janë një kashe. Prizreni në mënyrë urbanistike është ndërtuar në mënyrë organike, do më thënë ka sistem organik të ndërtimit të rrugëve. Pse e them këto, se gjithmonë uji ka qenë përbërësi kryesori një familje, apo një populli, dhe gjithmonë janë ndërtu afër ujit, shtëpit, po për shak vërshimeve që i kemi pas, tani ato shtëpi më nuk ekzistojnë. Shtëpit e stilit të vjetër e balkonet me lule i shtojnë hjeshin këti qyteti. Shumë nga to, tani më shteti i ka marë në nëmbrojtje. Tani po vazhdojmë tek një shtëpi më karakteristike që e ka Prizreni, shtëpia e familjes Gjeqyn Medine, që është restauruar kove të fundit dhe ende është në përdorim nga pronarët e shtëpisë. Për shkak formës që e ka, është një shtëpi karakteristike, është që shtëpi e shekullit 19, është në ndërtume me gurë dhe qerpiq, me sistemin e konstruksionit bondruk. Po që ka karakteristik, është që shtëpia është në formë tre këndshi. Ata që e njohin këtë qytet nga monumentet që po i prezentojmë, e kuptojnë edhe rrugën që kemi ndjekur me Veronin duke kaluar nga një pjesë e qytetit në tjetrën. Ngjitja në sahat kull që e vërtet një sfit, pasi duhet të ngjitesh 90 shkall, por pamja mrekullueshme që shihej nga aty ishte diçka e papërshkruar. Sahat kulla në Prizren thuhet se është ndërtuar në shekullin e 15 nga ana Ahmet Shemsedinit. Sahat kulla së bashku me papifingon fillimisht ishte ndërtuar prej materialit të drurit, ndërsa në shekullin e 19 e shref Pash Peroli e ndërton prej guri duke vendosur sahatin. Të 1912 jeshtë marë ora, edhe këmbana dhe nuk kënë këthimë, nuk janë gjithë, po prape që i pësa në të kullë, i kam bitë emri dhe kemi me tirë ende. Lartësia është e madhe edhe arin me po gjitha qyshet e Prizrenit. Objekti radhës ishte hamami, i cili sot përdoret si muze i arkeologjisë. Dhem në muzeun arkeologjik të rajonit të Prizrenit, që ka qenë hamami i parë apo banjo publike e parë, cila është ndërtu në vitin 1490. Muzeu apo hamami ka qenë në gjendje shumë të keqe, që është shumë viteve, po në shekullin 19 në fakt, është ndërtu mbi sahat kulla, për arsye që nuk i dim ende, sepse nuk ka ndonjë tipologji të hamameve me sahat kull, po pse i është shtu sahat kulla, nuk ka funksionuar më si banjo publike, po si administrate pushtimit apo administrimit Osman. Ky muzej ka artefakte me vlerë dhe ja vlen të vizitohet nga secili nga ne.
Muzeu është ndërtu në mënyrë kronologjike, do më thonë i bjen nga periuda me hershme dhe në periudën më të vonë. Kemi eksponatet të cilat janë gjithë në rajonin e Prizrenit, të cilat janë të restaurume, të konzervume, janë të ndryshme. Të shkosh në Prizren dhe të mos ngjitesh në kalane famshme të këtij qyteti është e pamundur. Edhe shkuare atje nuk është e lehtë, por është mjaft tërheqëse për turistët, e që në këtë vend nuk janë të pakt. Një prej strukturave më të vjetra që e ka Prizreni, ka qenë vendbanimi i parë i qytetit të Prizrenit, kalaja e Prizrenit i ka mbi 2500 vjet, ka shtresime shumë të ndryshme të periudave të ndryshme, materiale të cilat i shohim aty kemi që nga periuda shumë e hershme, romake, osmane, edhe shumë e shumë të tjera, ka pas shumë dëmtime gjatë viteve, periudave ndryshme, luftrave ndryshme, luftrave balkanike, apo edhe luftrave fundit, ka qenë mbyllur deri në vitin 2008, për shkak se Kforia ka pas bazën në Kala. Që nga vitin 2008 kanë filluar restaurimet dhe tani është një gjendje perfekte, Turisti si djen Prizrenin që janë kryt nalt edhe e shakalan edhe të përdu me shku, ndoshta doket që është e qasme, po pak rruga është i fështirë, pasi që është shumë e pjertë edhe nuk ka qasit tjetër përverse me këmbë. Nëse mendoni se e keni vizituar Kalan dhe i dini të gjitha, gaboheni, pas ka edhe diçka sekrete në të. Kalaja, kazamatet, apo pjesë harkore, ka shumë interesante, janë të restauruara, po ka dhe shumë tunelet sekrete, që i thojmë tunelet të mshefta, cilët qëllim kanë pas me që prej një vendbanimi në vendbanim tjetër, pasi që ka qenë vendbanim, apo prej një shtëpije në shtëpi tjetër, që cilat ende sot e kësaj dite janë të qaqshme, janë të erta për arsye që me janë dhënë emocione në asaj kohës, në që nuk ka pasur dritare. Kështu, dal nga dal erdi dhe mbrëmja. E ne duhej të përfundonim vizitën në Prizren. Sigurisht që brenda ditës ishte e pamundur të vizitonim të gjithat histori që të ofron ky qytet. Të jesh turiste në vendin tënd ishte më interesante nga sa e paramendoja kur mu dha kjo detyr. E tani do të vazhdoj të jem edhe në qytetet e tjera të Kosovës, po kështu në rolin e turistes. Por, ju mbeta bosh të ju tregoj edhe një nga gojdhënat më të vjetra të këtij qyteti për Shatërvanin, ku e filluam edhe ditën herët në mëngjes. Thuhet se po të pish ujin e ti do të martohesh në Prizren. Tani është mbrëmja dhe vizitën po e përfundojmë në urën e gurit, një nga shumë urat e këtij qyteti, ku është bërë traditë të vendoset nga një dry, duke besuar se nëse e bën një gjë të tillë, çiftet që e vendosin do të kenë një lidhje më të fortë e më të qëndrueshme. Sipas statistikave, Prizreni është ndër qytetet më të vizituara në Kosovë. Vendasit janë shumë mikpritës me të huajt. Ka mbi dy dekada që në këtë qytet mbahet Dokufesti, një festival i njohur tani më në të gjithë botën. Dëgjuat reportazhin Turist në vendin tim, Prizreni. Autore Flutura Abdullahu Pajaziti. Realizimi teknik Shpejtim Salihu.